Të mos u masim ritmin e çfarë që do kalojmë një herë tek dhoma e fshehtë e Big Brother, do të bëjmë intervistë ekskluzive. Dhe për drejtë në këto momente kemi në dhomën e fshehtë Olsin. Të ndjekim intervistën. It's too late, apologize. It's too late. Çdo femër që do më afrohet, do digje, do të përvelohet. Është pia, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj Arbana. Olsi, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Arbana. Ore, merresh me këpo fletjore. Po me Arbanin. Qa Arbano, jam Agron Lakaj. Wow, që fandiri për mua. Përshëndetje. Olsi, që të mos rrotullojmë shumë në intervistën time, do më dhe në të tjemë pak shkur dhe qartë. Si një lojtarë të proaktive dhe shumë i përqyër nga publiku, pra nga teleshikusi, që ju ndjekë non-stop 24 orë. Kam i pjotje specifike. Kusht të përqenë më shumë nga banorët e Big Brother? Mua më pëlqenë Juna. Ua? Po Noqja? Po ti nuk me pyte këtë dua unë. Po... Aj, ju kemi ndjekur që gjatë ditë kohës po thuaj se rini me Noqjen, po kam i pyte konkrete, si e dalon Olsi ditë nga nata? Tashi, do me thënë, unë e daloj në bazë të Noqjes, sepse... Kur Noqja mbështetet të gjoksi im, e di që është bërë natë sepse i është lodhër Shqiponia. Me të vërtet shumë interesante edhe për teleshikusi se ka tërë që vëmëndjen Shqiponia e Noqjes. Si ka Shqiponjen Noqja? E ka të madhe. Ama është patriotike, të më thëmë. A shqipoj një trime me fjallë? Pa. Deri ku kanë arritur mardhënjet tuaja me Noqjen? Me Noqjen, kanë arritur deri në fund. Pra, Olsi, në qovë se nuk do të afitosh garën, do mërzitesh? Ja. Zdo mërzitëm dhe me thënë sepse une kam fituar atë që janë munduar 300 burra ta kënë dhe se kanë dotë dhe me thënë. Dhe kam fituar Noqjen. Por, pra ndaj dhe me thënë unë për Noqjen jam kali me princin e bardhë. Olsi, kushta ka prishur gjumin në ndonjë natë? Isha duke fjetur dhe me thënë dhe dëgjova një zhurmë. Kruz gjova, por dhja striti. Dhe disë qëfar tha, tha do të jem në finale. Samir, shumë më pëlqen. Pasi të dilni nga shtëpia, qëfar do të bëni me Noqjen? Au... Këtë pytje bëjnë të gjithë, dhe me thënë. Qa dhe bëjmë e Noqjen? Dhe bëjmë atë që këtu nuk guxuam të bërnim ashtu, si dëshironim ne, dhe me thënë. Po ti thej që i kequar deri në fund, gjërat. Po do i qojmë për sëri deri atë. Po. Olsi, ke ndo një gjë interesante që mund t'ja thuash vetë teleshikusit? Në qovë se... Do më kemi dhe një minutë ko. Dhe e them dhe me të... Jo, ko ambaroj, shumë faleminderit, që ishet atërë mund të shkosh. Faleminderit. Faleminderit. Natë mirë.